有手机的，你有手机。Në kuadër të zgjedhjeve që pritet të zhvilloj Partia Demokratike e Shqipërisë, ish lideri historik dhe njëri është kandidati për kryetar Sali Berisha, ka zhvilluar mbrëmjen e djeshme një takim me antarësinë e qytetit bregdetar në sallën e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu. Entuziazëm nga të pranishmit që ishin të shumë në numër, midis të cilëve dhe deputet, titular, ish drejtues dhe intelektual Dursak. Në formën e një bashkëbisedimi, ish kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë, është përgjigjur pyetjeve, duke sjellë në vëmendje problematikat aktuale, por edhe duke marrë përgjegjësi si opozitar. Gjatë fjalës së tij, ish kryeministri është ndalur edhe te projekti i portit të Durrësit, duke cilësuar atë si një grabitje që po i bëhet pasurisë kombëtare. Ja ku e kemi portin. Ka qenë për Durrësin arterje jetë, arterje kryesore jetë. Në shekuj, në qofë se Durrësi, në kohrat mira është zmadhu e kalulzuar, portin ka patur, si burimin më të fuqishëm, të jetës dhe zhvillimit ti. Një ditë prej ditësh, i vihet, syri, për të hapë sheshe nërtimi, do bëjë Dubajnë, këtu tha. Edi Rama, nësë kemi nevojë të bëjmë Dubajnë. Ne kemi këto Dubajt e Europës. Dubaj është Dubaj atje ku është, ta më tapë. Dhe, por, do bëjmë Dubajnë. E merë një port mira vjeqarë, 3.000 vjeqarë, e qonë drejt de facto azgjesimit, dhe merë 1.000.000 metër katror tokë për dërtuar me kompaninë e ti, ose klientelës ti zdje, palate, çdo centimetër asaj tokë është e juaja, është e qytetarëve të Durrësit, aty ka djerës, aty ka mund, aty ka jetë të humbura, jetë të shkrira, në shekuj dhe mi vjeqarë. Dhe këj vjen i grabit si pat keq fare. A mund t'ja bëj, falë, a mund t'ja bëj, këj, jo, e do bëj një bised, a mund t'ja ndodhë një kombi tjetër kjo? Jo, nuk e ndodhë. Jo, absolutisht jo. E kryoj nërmarjen, thashtë e shejikut, Shejku pas një viti, tha jo se është Majemi e shiti, kujtja shiti, a shiti, po këti. I pranishëm në këtë takim, ka qënë edhe kreu i sapo zgjedhur se listë blu të qytetit bregdetar me parimin një antar një vot, Igli Cara. Kryepozitari Dursak ishte zgjedhur të rinte larg podiumit dhe pranë antarësisë si një mënyrë për të treguar rikthimin e drejtuesve në bazë. Në garën për të drejtuar Partinë Demokratike të Shqipërisë janë dy kandidatë, ish kryetari historik Sali Berisha dhe Ipsen Elezi. Ky i fundit do takojë demokratët e qytetit bregdetar mbrëmjen e kësaj të mërkurë. Gracias.